Prej jave shka qarkulluar lajmi se Gjensila Myrtezaj dhe Beskallaku janë në pritje të fëmijës së dytë. Ndonë se çifti nuk i komentuan asnjëherë këto raportime, së fundmi Gjensila ka konfirmuar se është 7 zëm për herë të dytë. Krijuesja e hiteve ka uruar vajzën e saj Aika për ditëlindjen e 5 në një video emocionale ku shihet pranë saj dhe Besit. Në një moment gjatë videos së filmuar në Bregdet, Besi dhe Aika shihen duke përçafuar barkun e këngëtares, një gest ky që përdoret për të zbuluar shtazanin. Masa e gjithë çka je o Aika jon, 5 vite dritë qellore në sytan, ka shkruar Gjensila në urimin për të bijen e saj. Përndryshe Gjensila krahas për kushtimit ndaj familjes, po vazhdon të jetë angazhuar edhe me projekte muzikore dhe koncerte të ndryshme. Kënga e fundit nga artistja është bashkëpunimi që solli me reperin Mike, të quajtur Tifala.